Çune kush po vjen? Kalemi! A, më sort mu. Ja, bëse në marova në më të me autobus, si që shini. Me autobus? Ajni luo, me autobus. Ka mujt me të zonë që tash Vučići atje në... Për pak kum ka përcy. Allah ile, a, mos, a u martova ajo, a qa u Halona e pasha Zotin. Pse? Se nuk po muj. Po ndodh me ty Po nuk është kallaj, sikur në kohë tonë tash orë krizë pasha Zotin. Se krizë? Ko, ku po kës, kas TikTok s'ko. Tash, Ti nuk e di çka po zihet në rrjetet sociale. ha? Ko, ko, po ti s'un merr shka dë. Sot mas pari kur ta merrsh një nuse, do të mëru me kqyr me pas kujdes mos po të vjesh shtatë zonë. Jo! Po, po, Ha? Bile, unë ju kisha sugjeru ata që martuhen, Po? kështu me TikToka, një 6 muj ditë mos më gut heq me bo fëmi, me kqyr mos po të fryhet na ka. Po, që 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 po bon me TikTok. Jo. Një kaj si jam e murë një në TikTok qështu, si erë mas 2 jave nisi me fryja, veç e fryni kish ardhë. Po, Tha, shka bon bre, kështu që po fryhesh kaq shpejt, tha, pi stresit e kam. a pe stresit? Po, mas 3 jave, oho, edhe ma shumë. A pet stresi? O e grushka ki, tha, pi stresit. Kur o bo 3 muj i lindi. Tha, shka o bon, tha që tash, tha, pi stresit, vallaj. A, stresi e ka? Aj, për i me pi stresit e kish pas me këti këngëtare, e kish pas frejer në im. Po, vallaj. E, do të me pas kujdes se shka s'po vjen ai. Edhe, e. Ku kesh, me ka dhu Me prit pej kalemit në një që ashtu jo, valla. Edhe është problemi ma i madh se në kohë tonë janë martu ma ndrysh. Ha. Tash si të himi shkru aty, mas por e thënë shama kamerën kalem. Ha. Shka me janë shkru kamerën shu det. Ti lyp syt. Ha? Mas pore do të me pos pare. Boza parë kryesore do të me pos pare. Po? E dyta dhe s'far sy i ki, kaltër si kam. A pet pjanë rrejnë kamerë. Njona tha i dit, okej. Do me ardha me t'po. Se e rajsha jam i gata ne. Po. Erdha do me pi çaj, e kish marrë metrën me veti. Ha? Kur a posh metrën në em ty be u gëzova, hasha di me s'mi mot mishicave, kështu ko gjo bilder jam. Po dhe? Thash, ma qit metrën kështu, e dita që trak, ma qiti metrën 1.85 isha, kur ty bën jo mot. O, ti ku ke mirë? Kur tha 1.85 u gëzova, thash, he, qysh o puna, tha ju, vëllai. Tha, pse? Tha, ti shekon, tha 1.87, tha, për 2 centim, tha, nuk po më pëlqen. Për 2 centim më lanajm. Edhe. A lijet dër të gjori të 2 centimetrave. Tha, unë dafi se po ta mi marrë do të nolta me pas ditë, po, qe. E, unë po të marrë lakmi ty, mas pore, edhe gjeneratës tonë, se akoma ma ndrysh. E, Po, qysh, po, ti që kena hjekna? Po, jo, bëjeni martu ma kallajo. Shka ka ditë kem me ta qitë metrën ty, po shallojnë. Jo, vëlla, Në atë ku, ha? Jo, kur. Kur vëlloj, se m'ja pas qitë metrën, a disa centimetra të ishin mungu. Ku, ku? Edhe një ditë më kujtu natën, thash në atë ku, moshkli ka pas vlerë nej. Ha, po, dhe, Po po. vëlloj, se tu bazu, këqyre s'pa shu deti, çfarë nuse ka morë, si argumenti burr. E tash na jem, moshkli ti ka ro vlera e banesave ju ka hyp. Që? Nërë 650 euro në banesë, në një pjanë s'munësh me gjithë. Jo. Nuk ka shansë. E, kështu që që ke bleti me E, vaktin. thash mu mujt mu zgat, bre na jem pak që tu, që tu thanë me ti prej komt, me ta zgat pak mu bo, se këta të vëngët mos ka pazare, hiq. Dine Ha? shkajni jo të shkurt me trup. Po, unë e Kini kam- me met pa martu. Po, ne kam vonë. Po thua? Vonë, Unë, po. unë, thash mu zgat A pak. ti për vete, Vetë a? martuna pak. Kesh të menu na jem... Se që s'po kesh. Qa ke të menu? Grepin e ke postu në herë i më të furt. Të në herë që zoshim pesh që grepi kish kështu. Pse a juve s'po ju funksionon Ta grepi prapashtica. tash? Të në herë i kanë marru... Jo, ka lëshu grepi. A ke po grepi, grepi i peshkit, si ashtë ishe skrojen atë, kur për kap ke grepi, pa ja shky gojën së penzerke. Edhe ti kishe pos grepin e fortë se minimum i ki 40 vjet martesë. Po, a? Edhe kur s'kom një halone për gazeta, edhe pse rren gazetat sosin, Po? nuk kom një që me thonë dajtë Naimi Miria. Jo me lexu ke mujt me lexu 100 Po, herë. po, rana, ka po, pas, po. Ka pas tituj më në fund, ndahet çifti Abazi, bravo. bravo. Vallai kur heq, ja, grepin e po, ka fortë. qenë tituj, po. E ka kashu skrojen keq kjo. Ja. Pa ja shky gojën mos e jek. E ka përbi grepin. E, që ta përbin grepin e krypuna. Ka kesh të thuna e në që të harrova. Allah hile me ta boni pyetje. bre. Urna. Me të dho mundësia, pikete stradë shqiptare, në Shqipëni, në Kosovë, me thonë zgjedhë një femën më të bukurën, që është aktuale tash, edhe leje mirin, a kishe pranu? Aha, çfarë pranu Nuk me, po mundet t'ja je me lon normal, ma çka e të ka flet? bukurën. A? Po nuk mundet me lon ma të bukurën se s'ka tjetër. Oh, Kujtov na e mëse hop shansën. mos e çka, në dorë e kemi, hajde. Deklaro, na, deklaro, hajde në guxo. Edhe në Shqipëni edhe në Kosovë, zgjedhë një të stradës më Shprehu. të mirën. Shprehu. Ja, o s'guxoj, faleminderit. Ata përmenin jo. Në A? vesh, në vesh. Ha, O ti. ja, s'guxoj. As guxon, as as se se, se ban. Me guxu po thas. E, Me guxu e ki Ka kjo? dal, kujtov mirë, ej. Ja. Ja, ja. Kujto mirë. Ja, ja, veç Ki pak. kujdes ka po hup. Letrat i ka Dubajt. A? Në shtetësinë e Dubajt e ka. Ha? Jo, sa për tut. Mos të tut për i meje. Ilirje. Ja stak s'ki me Jo ble i kur, lirë apo si e ki. heq. Jo i lirë si e heq. Ja, faleminderit. Ë, ma mirë për rime që të përvoj që kam. A de kanë e refuzoj, shikus të nderuar, se shka për kanë i thash në vesh, Ha. ata përmeni, ta bëj publike. Ha, ha, Enca Haxhiun, ha, e la, e la për miri. Edhe plus i hupë letrat e Dubajt. E, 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 e. A për në Encën. Ah, po. Se kam menu Elsa, Enca A Haxhiu. Enca e kom jemrin. A Enca, a? Haxhiu. Aja kur si shek pucat e veta. Pse? Ja, pse? Ne ti pucat e tilla, ti si shek pse ka zhuk. A kishe pa dhe ti kuka? Shkova, ne veç thash vit përshëndes. Për që ka që erdha? Për që kaq. Allah i le Bolla fjertë mirë t'kom jo, bolla është për ty, po me si s'po guxon, s'kam ç'të bëj. Më no me gjetë një nuse, më no me gjetë një nuse. Vallaj, që tash o bo shtirë, po t'ka zëj. Po shtirë. Shtirë edhe fort, lu me ty që jeni Po martu ma presi e herët. hi mrena që të vështirë, vështirë për me gjetë një nuse. Po qëre, me gjotë gjonë shka dush, veç një amanet ma kanë lo pleq, kanë thonë, kur ruj shka po merë, se me bo më martu me budollën. Budolla, pataloni budoll, s'pelon ke kurrë. Kur qysh, a? 100%. Që atë du të me pas kujdes të fëmija se kështu njeri e kalon jetën diqysh. Po ti na ke thonë një herë që budoll për budoll këshyrë një knenaj. Po po dhe veç mes me shtu bre budallokin. A mos me shtu? Me shtu.